Mos me dalë me votu, i vjedhin votat. Me dalë, ku të votoj vetë, nuk mund më vjedhin votën. E kështu duhet me dalë pa tjetër, por një mirë është që vendi po shkon zgjedhje për shkak të që kjo qeveri të 6 vjetë, kjo po shkon edhe populli, inshallah, më shteti, shpresoj, kemi shpresë që shkon përpara. E ka shkatru shteti, që 6 vjetë, 20 miliard euro një din kurrfarë projekti, gjitha bllokume, kurrfarë rezultati, çmimet si po thënë tavan, e ka mjeru popullin. Veç shpresoj si populli, diaspora, inshallah e mush manë, jam se e kanë bo një farë lloj si inati, po vim po votojmë për inati ty një shka e në to, i hypin në aeroplan, autobus, kere, shkojnë anej, e po na lojnë, si thënë fjalë, një fjalë e popullit, po na lojnë sherrin mrena, e shkojnë e vazhdojnë punën e vet atje, në për Evropën, në për botë. Ata edhe nëse votojnë, ata kanë drejtën e votajt, popullit tonë, familjar tonë, në kom 90% familjarët mi edhe në farë kom jashtë, ata të mitë janë. Mirë po, mos shkojnë me inati, se shpesh i zënë rrjetet sociale, Facebook, këto, ja u bo mirë aty në atje, si votu me ja la Malvinin. Nuk e di ata, di qysh, një farë lloj naiviteti, edhe nuk e di një farë lloj shumë mashtrum ata, edhe nuk di qysh me ta spjegu. Pra një mirë është si populli shkon zgjedhje dhe që ky njeri si e kemi sot, me emën, se me zor po ma që të boja emrin e tij Albin Kurti, po shkon në për këtë tokë, ka rritë kryeministër, nuk mund të marrë. Po, dal në zgjedhje. Edhe ku me dalë apet, 300 herë, një bomshin 300 herë ku me dalë. Qysh po i shihni që veni po shkon shumë shpesh në zgjedhje? Qysh peshe që vetë vendosje o të qysh shtetin të poshtë, si ku votu kurra, si votoj kur. Po dihet kush pi bën këto zgjedhje vëlla, pi bën opozita, kush tjetër? Këta s'po dojnë me çu vendin përpara dhe ma merr mendja që na kena me dalë krejt. I madh i vogël kena me dalë edhe apet sa apet. Dihet kush fiton, dihet. Atë s'ka tjetër, s'ka dilemë për këtë punë se ma populli u vetisu vetë. Populli e din, mos s'ka me vjedh Kosovën, pa dhe kanë vjedh, deri që tash. Ka me pasën ndales, po në Kosova ka më zgjedh një ndër shtetet më të mira në Evropë. Zgjedhjet janë të lodhshme, po na kur të dojnë na vendin me çu përpara, s'janë të lodhshme as kurrgjë. S'pritojnë na heq, edhe 10 herë, edhe 20 herë m'ju kallxu që hajnia ka pas, mo hajni s'ka vëlla.